njëri më mënu me ru vetën, sa ai që merret me vetën, nuk ka kohë më merr me tjerë, e ai që merret me tjerë, nuk ka kohë më merr me vetën. Amin, sallallahu alaihi wasallam thot men yattabi awratun nas yattabi Allahu awratahu, kush do pe jush se i kshyr i humbton gjunohet e njerëzve, Allahu i humbton gjunohet e tyre. Ky hadith është hasan, dietar kanë thon, edhe këtë hadith e ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shumë nervoz u hyn me ber dhe ka thon e ju nas o ju njerëz, po o ju që keni besuar me gjuhë e ju ka hi imanin në zemrat e juve, kush do pe juve që i hulimton gjunohet e njerëzve, Allahu i hulimton gjunohet e tina. Dietarët thonë se njeri kur fillon mi hulimto gjunohet e njerëzve e rrokun dy goditje të mëdhaja, një në dynjo e tjetra në ahiret. E poro është që Allahu Azza wa Jall ja prish familjen e tina, ma s'ko bërëshën familjen e tina. Kur njeri fillon me full për tjetë, Allahu e sprovon familjen e vetë. Ibn Qayyim rahimahullah thot nuk ka mundësi i robi me thonë një fjallë për dikën vetë se Allahu ka më sprovu me ta. Nëse njëri thot filoni ka bo zina, dini që Allahu ka më sprovu me shto. Nëse thot ka vjen, dini që ka më sprovu me vjen. Nëse thot po ganjen, dije se Allahu ka më të sprovu që me ganje shte. Do të me pas kujdes vazhni shumë kur funim për njerëz, edhe jo mi këshyre avrejtet e njerëzve që ka përbojnë ekstremeral. E dyta është të nditën e gjukimit, Allahu Azza wa Jall të poshtron para krejt njerëzve. Pasë e jë mënu të mja ushit në dynjo të metat e njerëzve, Allahu para krejt njerëzimit të qëtë të metat e tua. Të të mësë tja u këshit rëbët mi në dynjo e unë ja u këmë shetë, sot unë e ty të qesh, më të po të metat e tua krejt njerëzve. Allahu në rojtë blazmi, këtu kësi shambë e kina dhe në Kur'an, edhe pse Jusuf a.s. ka jetu shumë kohë para nejsh, ka jetu para Moses a.s. e dinën detaj se qysh Allahu Azza wa Jall e të regën që ka i kam bëhë vlaznit e tina, prej rafjes e hudis në bënor e pasaj shqitjes në Egjipt e kështu me rafë. Krejt i dinë, Allahu ja ka mundësu këti umeti mi po se që ka kam bëhë me pengamberin Allah. E sa ta një gabim që kam bëhë me pengamberin Allah, Allahu, këtë botë e dina krejt që kam bo mas të 10.500 vjetë i mas tina, e dina në detoje që kam bo me blonë tina, që ta mërmenja në ditën e gjikimit më të qitë gjunohet para krejt njerëzve, e setë se dhe prej neve kena gjunohet që nështë e si din kërkush vesh na e Allahu, e s'kena se fë kërkush me ditë. Që shkumë thonë një dërës më herët për sinceritetin që njëri më mënu me ru vetën, sa i që merët me vetën nuk ka ku më merë me tjerë, e ajë që merët me tjerë nuk ka ku më merë me vete. Pas për nga mberet, a.s. nuk ka njëri që nuk ka gjënohë. Nuk ka njëri që nuk ka gjënohë. Allah, ja ka falë për nga mberet, a.s. gjënohë të kalume edhe të ardhme. Tjertë, na krejt u meti ti, kena gjënohë. Andaj, ma mirë më morë me gjënohë të tonë, se so me fillu dhe me folë për njerës. Allah, ja vlazni, sa gjënoha këna bu edhe i këna harru që i këna bu. Ski ide që atë gjëna që i këna bu. Komën që Allah Azza wa Jall të atë ditin e gjikimit, o qifuhum nani, inni hum mesulun, ata këna me pyth. Ma hadhe lë kitab, shakë i liver, la ju gadiru sëgjiretën, o la kebiretën, ila ahsoha, që s'ka nëmë gjithë, asë dvogël, asë të magë, vesë se ka përshkru, e ka sjellë në këtë liber. Dhe njerës që merët me vete, s'ku vakt më merët me tjerë. Për shumë në provim në zonësën, a që dërë me pasë rezultat mirë, koncentruat në provim vetën, e nuk e këshyrë se filoni apo gabar apo jo. Nuk e interesona e punë. Këtë dunja o darë e l'ibtila është ven i provimit, i sprovohë. Ma mirë më morë me vete, e mos më holim të u gjëna o të tjerë.